Policia financiare i reagoi prokurores Vilma Ruskovskas. Përmes një komunikate dërguar mediave, ata thanë se e përgënjeshtrojnë Ruskovskën, e cila ka thënë se i kanë kërkuar 300 lëndë, ndërsa policia financiare ja ka dorësuar vetëm 30. Shtojnë se ata lëndët e kërkuara i kanë të gatshme, vetëm presin përgjigje cilit prokuror t'ia dorëzojnë. Ju lutemi që në mënyrë të shkruar të na njoftoni se kujti është caktuar veprimi kompetent, në pajtim me dispozitat e ligjit për prokurori publike, me qëllim që nga ana e drejtorisë së policisë financiare, prokurorit publik kompetent t'i dorëzojnë të dhënat lëndët e kërkuara dhe njëkohësisht me prokurorin kompetent të formohet proces verbal për lëndët e dorëzuara. Drejtoria e policisë financiare thotë se është në pritje të përgjigjes nga ana e prokurorisë publike për ndjekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit, me qëllim që t'ia dorëzojë të dhënat dhe lëndët e siguruara, të cilat janë kërkuar nga drejtoria në pajtim me kërkesën për të dhëna. Shefja e prokurorisë për ndjekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit, Vilma Ruskovska, sot tha se nuk kanë gjetur prova gjatë kontrollit në policinë financiare, sepse ata i kanë kërkuar rreth 250 deri 300 lëndë, ndërsa prej tyre u janë dorëzuar 30, shumicën e të cilave nuk e kishin kërkuar. Sipas ligjit për procedurë penale, Ruskovska tha se kanë të drejtë të kërkojnë dënim të institucionit dhe dënim të personit përgjegjës nëse nuk i dorëzojnë dokumentet e kërkuara.